Zëdhënësi i NATO-s Piers Kazaleti, pyetur nga Agjencia Telegrafike Shqiptare për investimin e Aleancës Atlantikut të Veriut në Shqipëri, konkretisht në Kuqov, tha se investimi ka vlerën e 51 milion eurove. NATO ka në plan të investoj 51 milion euro për të modernizuar bazën ajrore të Kuqovës në Shqipëri. Paratë do të shkojnë drejt përmirësimit të infrastrukturës në bazë, përfshirë edhe depot e karburantit, konfirmoi Kazalet. A e stjaroj më te se financimi është pjesë e programit e investimit të sigurisë së NATO-s që mbulon projekte kryesore ndërtuese në vendet aleate, me qëllim përmirësimin e sigurisë në hapësirën e NATO-s. Ky program është pjesë e financimit të përbashkët të NATO-s në të cilin kontribuojnë të 29 vendet antare. Gjithashtu zëdhënësi i NATO-s tha se Aleanca i është mirënjohës e Shqipërisë për kontributin në Aleancë. Ne jemi mirënjohës për kontributin e çmuar të Shqipërisë për sigurinë tonë të përbashkët, përfshirë misionet tona në Afganistan dhe Kosovë. Shqipëria gjithashtu i jep një mbështetje të fortë partnerëve tanë, përfshirë kontributin në fondet tona të kujdestarisë për Ukrainën, ndihmën në mbrojtjen kibernetike dhe tranzicionin e karrierës ushtarake, deklaroi ai. Shqipëria, theksoi Kazalete, luan gjithashtu një rol të rëndësishëm në luftën kundër ISIS-it, duke kontribuar me pajisje dhe trajnime për Irakun. Shqipëria gjithashtu na ndihmon të rrisim sigurinë duke promovuar bashkëpunimin në të gjithë Ballkanin Perëndimor. Vendi juaj është një avokat i fortë i politikës së dyerve të hapura të NATO-s dhe i integrimit të fqinjeve të tuaj në familjen euroatlantike, tha zëdhënësi i NATO-s Piers Kazalet. Përmes këtij projekti, i cili pritet të nisë brenda këtij viti, Kuqova do të shërbejë si bazë mbështetëse për NATO-n për furnizim ajror, mbështetje për policimin ajror, si dhe trajnime dhe stërvitje të aleancës. Kuqova do të shërbejë gjithashtu edhe si bazë kombëtare për forcën ajrore shqiptare dhe investimi i NATO-s në Shqipëri do të sjellë një standard të ri për forcat armatosura dhe investime për zonën e Kuqovës.